rasti i shqiptarëve ortodoks në Maqedoni, po dhe të krishterëve në Kosovë, ndryshon deri diku nga rasti i Shqipërisë. Megjithëse edhe ne në Shqipërinë e Jugut kemi pas premisat ngjashme me këto. Cila është arsyeja? Ne nuk bëjmë përjashtim. Krishterimi lindor ka një cilësi të cilën historiani polak Waldenberg e quajnë etniciteti fetar. Domethënë identifikimi religjioz dhe etnik në të njëjtën kohë. Dhe ju ka qenë problemi madh i asimilimit shqiptarëve, po themi ne. Sepse patëm një kohë shumë gjatë që nuk përmendej fare në Maqedoni, nuk përmendën fare që shqiptarët kanë qenë krishterë ose ka apo s'ka të krishterë. Po normalja është që patjetër që kanë qenë shqiptarët krishterë përpara, se krishterimi ka ardhur para islamit, ka ardhur para turqëve. Kjo është problemi i parë. Problemi i dytë mendoj unë edhe mënyra se si shqiptarët u sollën pastaj me ranë në kurthin e këtij etniciteti religjioz që e pati krishterimi ortodoks. Edhe vetë shqiptarët, njerëzit të cilët nuk u konvertuan në islam, po qëndruan në krishterimin, filluan të identifikojnë si shkije, në thonjza, apo jo, si është shqiptar. Kështu që gabimi është i dy fisht. Megjithatë, unë do të qëndroj 1 minutë nëse më lejon fenomenit. Thash fillim të herës? Jo për të ndërprerë atë arsyetimin, por më shumë pyetja ime nuk ishte sens historicistik. Domethënë unë dua që të kuptoj pikpamjet tuaja rreth asaj se si duhet silemi aktualisht ndaj kësaj dukurie. Unë mendoj që, me qenë se jemi në këtë pikë, unë mendoj që dy janë shtyllat kryesore, sepse ne po hapim një portë që ishte mbyllur. E para duhet hapim ne shqiptarët portën, se bëhet fjalë për shqiptarët. Kështu që reagimi i parë duhet të jetë i personaliteteve religjioze të besimeve të tjera në Maqedoni. Se në fundit, ne edhe në kontekstin religjioz, kombi na ka dhënë Zoti, ndërsa religionin e zgjedhim. Apo jo. Kështu që nuk është arsyeshme që për shkak të diferencave religjioze ne të mohojmë dhe të fshijmë pjesën e gjakut ton, pjesën e historisë ton, sepse dashje pa dashje atë është pjesë e historisë, pavarësisht se ka një besim ndryshe. E para, e dyta, ashtu sikur se u përmend, duhet bëjmë studime, duhet i nxjerrim realitetet që janë shqiptare. Ka shumë kisha në Maqedoni, të cilat kanë qenë kisha armënore, cilat i përkasin atyre periudhave dhe njihen botërisht, ka dokumenta qoftë në Patriarkan, qoftë dhe në Vatikan për historinë e kishave shqiptare, sepse ne kemi një krishterim shumë të hershëm. Domethënë, faktet janë, historia është, thjesht ne duhet i qasemi në një mënyrë krejtësisht është e tepërt fjala europiane, po u themi shumë të hapur çështjes, shumë të hapur për të njohur veten në fund fare, se kjo është pjesë e jona. Sigurisht, por ajo që dua shumë dhe insistoj që ta trajtojmë dhe të fokusohemi është çështja se si duhet sillemi ndaj pranimit të këtij fakti nga përfaqësues të shquar të këtij komuniteti. Unë jam nxitur në lëvrimin e kësaj teme nga përfaqësues të shquar të këtij komuniteti. Jo thjesht Fërshkovski ishte, po themi, ai që bëri që hapet kapaku për shkak të profilit lartë publik të tij apo për shkak të reputacionit jo shumë pozitiv marrëdhënie drejtnike, por siç thash nga përfaqësuesit e këtij komuniteti, nga Branko Manojlovski, nga Branislav Sinadinovski, apo të tjerë të cilët kanë shkruar rreth kësaj gjë. Një nga personazhet publik kosovarët kanë lidhje, po themi, vijimësie territoriale, po jo vetëm territoriale, fisnore, kombëtare me shqiptarët e Maqedonisë, siç është Ibrahim Kelmendi, ka themeluar para disa vitesh shoqatën Josip Bageri, cila lidhet me emrin e këtij rilindasit famshëm që vjen pikërisht nga shqiptarët ortodoks, dhe ai më ka nisur shumë fakte, po themi që janë pjesë të kontributit kërkimor, me të cilë është edhe një shkrim, një katarsis për Zafirkën që është i shkruar, domethënë është një nga ato lloj rrëfimet rreth asaj rreth Hoxhakut të Branislav Manojlovskit, për ti kuptojmë shumë atë përfytyrimin e një figure të shquar si ai për realitetin e marrëdhënieve ndërtnike dhe si duhet ndërtohet ai. Kjo është pikpyetja ime. Nëse do shkoja trajtoja këtë temë me idenë për të nxitur kërkime që ne të arrijmë përfundimin që jemi më të vjetrit, që jemi më shumë nga gjithë në rajon. Jo, nuk e kisha të fjala, shiko, më fal. Ne shqiptarët në Maqedoni, besoj që bashkohemi këtu, nuk e përmendim këtë fakt.
E kemi harruar këtë fakt, po kemi edhe një pjesë që ja refuzojnë fare, edhe nëse është. Pikërisht. Në këtë sens unë e kisha dorën që ti ofroj. Ajo pjesa, jo, gjithçka më pëlqeu, problemi është që ta kemi fokusin te aktualiteti. Unë mendoj dy gjëra zoti Nazario. Klasa politike shqiptare është shumë përgjegjëse për këtë çështje. Se në fundit shqiptarët pavarësisht se çfarë qasje kanë, domethënë me njëri tjetrin, kanë përfaqësues të tyre politike, sidomos në një shtet me aq probleme etnike siç është Maqedonia. Dhe unë mendoj që klasa politike shqiptare nuk duhet vonohet më për këtë çështje. Saktësisht, 2 prej këtyre përfaqësuesve gjetën një arsye të qëndrueshme për ta refuzuar ftesën,